Të dashur në miq e vllazër shqiptar, intelektual, artist dhe marr populli shqiptar. Pershëndetjet e mia ju janë drejtuar ju të gjithëve. Gëzohem pa mas se keni vendos të vlerësoni veprën time letrare. Ky vlerësim na afron bat burnin të më shtini në rreshtin tuaj, nënse të të ndam për një gjymë se shekull. Unë jam i juaj e ju jeni të mitë. Ju përshëndes edhe një herë me gjithë zemër dhe respekt. I juaji Martin Camajt.